أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Këllëshëm simi i 18 në shpjegimin e 20 haditheve të imam në ujut me shpjegimin e Sheikh Fauzanit Hafidhullah, jemi të hadithi i tret, në hadithi të tret. Data e këtij mezhlisit është 15 Rajab 1438, 10 prill 2017. الحديث الثالث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ثوث رسول صلى الله عليه وسلم كثان: بني الإسلام على خمس، اشندرتو الإسلام على خمس، مبي بيس شتولا سبوت فعل بندرتين مبي بيس بازا بيبس أركان. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. أبارة شهادة الإسلام لتفسير دشموها بيندية سنوكا تأضرو ومتدريت وتمسى الله سبحانه وتعالى إس محمد صلى الله عليه وسلم مشروف لإدربور الله عز وجل. E dyta është iqam i salat, falja namazit, wa ita i zekat, dhenja e zekatit, wa l-hajji, e katërta është hajji, wa sawmi Ramadan, dhe agjerimi i muajt Ramazanit. Këtë hadith është tek sahih al-Bukhari dhe sahih muslim. Thot shekhu, shekhu Fauzani, hafidhullah, hadhe l-hadithu ke l-hadithi lëdhi qablahu. Këtë hadithi është si hadithi që është para ti, pra është i ngjashëm në kuptim me hadithin që është para ti, hadithi i dytë, i njohur hadithi i Xhibrilit, i cili është nga hadithi i Omar ibn Khattabit radiallahu ta'ala anhu, fi bejani ankanin islami, hadithi i cili të regon shtyllët e islamit, illa enna hadha al hadithe fihi ziyadatun, wa huwa qawluhu bunya al islamu ala khamsi. Nëse kjo hadith ndryshon nga hadithi para këti hadithit, në të cilin, thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, bunia l-islamu ala khamsin, është ndërtuar islami bi 5 shtylla. O fi hadithi Umar, tek hadithi Umarit, pra hadithi që është para këti hadithit që jemi sot, kala akhbirni ani l-islam, më të rëgohë mua për islamin, kala el-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah, e dhe në fundin hadithit. Islami është të dëshmosh se nuk ka të adhuruar me të drejt, vetëm se Allahu, ila akhiril hadith. Ila akhiril hadith dhe të thot dhe në fundin e hadithit.
فظاهر حديث عمر أن الإسلام هو هذه الأركان الخمسة فقط. أيوة شكوك توت نعم. بيسا الدوكش من الحديث البا. الدوكش مريش دوكا ده جابسيش دوكا نعم حديث عمر رضي الله تعالى عنه. الظاهر بثني ظاهر الحديث أيوة شو. نمومنتي نبارك ولا جون الجاي شكوك كيوش الظاهر. Ose islami ndërtohet mbi këto 5 shtylla. Bejnama hadha al-hadithu yadullu ala anna hadhihi al-khamsatu leyset hiya kullu al-islam. Hadithi Umar radiyallahu ta'ala anhu tregon te fa zahiru hadithi Umar anna al-islam huwa hadhihi al-arkan. Tregon që islami janë këto shtylla, këto 5 shtylla. Ndërsa, hadithi që ne kemi sot, të regon që këto 5 dispozita janë shtyllët e islamit, por nuk është i gjithë islamit. Kjo është diferenca mes këtyre dy haditheve. Ate edhe një, bejnëma hadhel hadithu, je dullu ala enne hadhi il khamsete, lejset hi e kulle lë islamit. Nuk janë këtë pesat i gjithë islamit. O inëma bunje lë islamu alejha, o islami është ndërtuar, mbi këto 5 shtylla, fe hije me banihi u arkanu hu. Do të janë shtyllat e islamit dhe mbi to është ndërtuar islami. Vë illa fe lë islamu këthirë. Se ndryshe dihet që islami ka shumë dispozime. Vë lë a'malu salihatu kullu hamin e lë islam. Të gjitha veprat e mira, të gjitha janë nga islami. El wajibat, والمستحبات وكل الطاعات obligimet مستحبات gjërat e pëlqyeshme وكل الطاعات të gjithë adhurimet bindjet e Allahut azza wa jall janë nga Islami po tërku maasi lënia mëkateve kullu dhalika huwa al-islam e gjithë kjo është Islami wa li hadha qala sallallahu alaihi wasallam dhe për këtë shohim dhe dëgjojmë fjalën e pejgamberit alaihi salatu wasalam Të këtë cilë atët, el muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa jedi. El muslimu. Pra, el muslimu ka arë me elif lam. El muslimu. Muslimani i vërtet. Qëtë elif lam li listigraf. Li listigraf. Muslimani i vërtet. Gjithë përfshin të gjitha sifatet cilësit e besimtarit. Kjo është nga në gjësor, el muslimu, elif lami është lili stikraf qërë. Muslimani i vëtet. Nga ku të njëtë? Kjo, këndërtim i lëris nga në gjësorë. Men selim el muslimune, min lisani i vëtet. Muslimani i vëtet është të i që muslimanët janë të sigurt nga gjuha dhe dora ti. Nuk i vjenë dëmi, asë nga gjuha ti e asë nga dora ti. As nuk i lëndon me gjuh, as nuk i lëndon me dorë. Ky është muslimani i vërtet. Fa'adda kaffal adha min al-islam. E ka trajtuar ndalimin e shqetësimit nga Islami. Këtë e sjell shehu hafidhullah si argument që Islami nuk është vetëm këto 5 shtylla. Po këto janë 5 shtylla mbi të është ndërtuar Islami, që do të thotë Islami është shumë. Pra kjo është diferenca midis hadithit të Abdullah ibn Omerit dhe hadithit të Omerit radiallahu ta'ala anhu. Kjo diferenca në këtë trajtimin më të qërë. Sepse në momentin e parë, kur dëgjon hadithin e Omerit radiallahu ta'ala anhu, mendon se Islami është i gjithë kjo që ti dëgjohë. Jo. Hadithi Abdullah ibn Omerit të bënd të qarë se kjo që ke dëgjuar të hadithi i Omerit radiallahu ta'ala anhu, këto janë 5 shtyllët e Islamit në biton dërtohet Islam. Se ndryshe Islami ka shumë. Edhe në këtë drejtim shehu po jep këtë shembull. El muslimu men selim el muslimuna min lisanihi wa yadihi. Fa'adda kaffa al adha min al islam. E ka trajtuar ndalimin e shqetësimit, nuk e shqetëson tjetrin, është pjesë e Islamit. Fa al islamu wasi'un. Islami është i gjerë, walakin hadhihi al khamsata hiya da'aimuhu. Këto 5 dispozitat janë shtyllat e ti kërësore. Wa hi e arkanuhu, janë shtyllat e ti, wa hi e me banihi, leti bunia aleja. Dhe, pra, shtyllat në bitë të cilët është ndërtuar islam. Kështë e kartë, kështë e të fitës.
وبفقدها أو فقد شيء منها لا يكون الإنسان مسلما الإسلام الحقيقي. مفهوم بيان الكلمة أو مفهوم بيان يبيس kam që në humin e një pjesë nga to, nuk është një liu musliman i vërtetë. O amma bëkijetul a'mali, idha fukida shejën minha, fe inahu e kunu musliman, lakin isla e kunu islamu në naqësën, i hasëb i ma të të rakë minha. Pra, aqë sa të lesh nga punët e islamit, aqë ti e ketë mandët islamin të. قوله شهادة أن لا إله إلا الله معناها الاعتقاد واليقين مع النطق باللسان. في هذا قوله قال بيغمبر عليه الصلاة والسلام أعرض من التكس شهادة أن لا إله إلا الله دشمية سنوكا تأضروا من الدريد بدنسى الله سبحانه وتعالى معناها كبتين يكسي في هذا الاعتقاد واليقين مع النطق باللسان الاعتقاد اكي ليد بسيمين مبسيم ويقين بالدينية ومع النطق باللسان نتفولويت ما قول تفار لأنه لا يستحق العبادة إلا الله سبحانه وتعالى اكي بسيم مبيندية ذاثوة دكرون بسويد دشموي دكروي Binqën se Allahu Subhanahu wa Ta'ala është aji që meriton adhurimin i vetëm dhe pashok. Wa anna ibadata man ma siwahu batilatun wa shirkun billahi azza wa jalla. Dërsa adhurimi i çdo gjëje tjetër përveç Allahu Subhanahu wa Ta'ala është adhurim batil i kohë. Dhe është shirkë në Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kanat tusamma aliha. Dhe nëse quhet aliha, zotra. ولكنها آلهة باطلة وريان زوترة كوت باطلة فالإله الحق هو الله جل وعلا يضروري إفرتيت أشبتم الله سبحانه وتعالى كي ميتون أضريني إذاتم تباشر وما سواه فألوهيته باطلة لسلو جتية تبرمج الله سبحانه وتعالى ألوهيتي تي فأضريمي تي është bati, qalë Allahu Ta'ala, dhalika bi anna Allaha hua l'haq, kjo është, pasi që Allahu Azza wa Jalla është i vërteti, pra i vërteti që mëriton të adhurohen, wa anna ma ed'una min dunihi hua l'bati, edhe se ajo qka ata adhurohen, përveç ati Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ajo është e kota, l'bati, wa anna Allaha hua l'aliyu l'kabir, edhe se Allahu Subhanahu wa Ta'ala është i lartësuari dhe i madh. فلا بد من الاعتقاد بالقلب دوت نيو تبسوي نسيم والنطق باللسان ذتا شبتوه ده مجوه نتي مجوه نتي والعمل بالجوارح ذتا ذندوسة نبراكتيك نكون لأن العبادة لله عز وجل لا يستحقها سواه سبس أضريمي تريش بر الله عز وجل ده أسكوش تيتر بوشتي سمريتون ده ولا يكفي ان تعتقد ان العباده حق لله جل وعلا دوكش ان يفتوش متو تشتي فيش تبسوش سا ادوريمي نوكي تاكون ديكو تيتر برمتش الله تندانوش تو فيش تبسي بل لابد ان تعتقد تتالوش اكي بيس بسين بورتو دو دشتوش نكتو بسين نكتو بيندية بل لابد ان تعتقد اشت دونوز دوش متشتي تبسوش ايضا جلستو ان عباده ما سوى باطله سادريمي اي شدجيتي ده برس الله سبحانه وتعالى اش باطل وهذا هو مقتضى لا اله الا الله كيش كوبتيني تش مبارك على لا اله الا الله فان لا اله نفي فعل لا اله اش نفي اش مهم نفي بالضبط مهم لا إله نكا تأذروه أشت مهم إلا الله أشت مهم إثباته ربنس الله نكا تأذروه تدريه محق كمريتون ممريت إلا الله تأثبات فالنفي هو نفي وإبطال لعبادة ما سوى الله بيسا مهمة أشت مهم كدكوش تمريتون أذريمي ربنس الله والإثبات هو إثبات العبادة لله عز وجل إثباته
pohimi vërtetimi është që pohon vërteton deklaron bindjen që adhurimi i takon vetëm Allahun subhanahu wa taala. Fela yakfi an-nafy biduni ithbat. Nuk mjafton vetëm mohimi, por duhet pohimi vërtetimi, wala ithbat biduni nafy. As vërtetimi pa mohimi. La budda min huma jami'a. Duhet të mblidhen të dy këto kushte në besim, në deklarim, edhe në bindje dhe në vepra, në punë, në jetën e njeriu, që shahadeti të jetë i saktë. Felledi ja'budu Allah, vela ja'budu ma'ahu ghejrahu. Për shembull, ai i cili adhuron vetëm Allahun azza wa jalla. Dhe askënd tjetër përveç Allahut nuk adhuron. Lakin la ya'taqidu butlana ibadati al-awthan wat-tawaghit. Por ai nuk mendon se adhurimi i idhujve, apo adhurimi i skulpturave, apo adhurimi i çdo gjëje që adhurohet përveç Allahut, nuk e mendon se është batil. Ai ka zgjedhur të adhurojë nga gjërat e adhuruara Allahun, dhe e adhuron Allahun azza wa jalla të vetëm dhe pa shok. Por në anën tjetër, shikon njerëzit që kanë adhurime që ata kanë zgjedhur rrugën dhe nuk e sheh se këto adhurime të bëra përveç Allahut, përveç të drejtuara, pra ato adhurime që nuk janë drejtuara Allahut subhanahu wa taala, nuk i sheh batile. Atëherë, cili është gjykimi i njeriu? Fa hadha kafirun billahi azza wa jalla. Ky njeriu është kafir. Dhe fatkeqësisht nga xhehli i përhapur, dhe që kjo gjë vërteton domosdoshmërinë dhe rëndësinë të mësuarit të besimit islam, aqidës të tauhidit, është se gjenë musliman, falë 5 vakte namaz, agjëron ndoshta prej vitesh, ndoshta prej dekadash, dhe të thotë, gjithë i Zot keni. Madje, duhet të jemi vigilant, kur të gjëmë të fjalë të drejtohet ne, për të reaguar sakt. Se të reagimi jonë, shkruhet. Nëse ti prezentohesh në një takim apo në një kontakt me njerëzit, unë se bëj këtë sepse jam musliman, ose unë e bëj këtë kështu sepse jam musliman, dhe ai të thotë, kuptohet që përdesa të thotë të gjithë një Zot kemi, dhe kjo nga që është shumë e përhapur, kjo fjali i rëshqet shumë njerëzit, shumë muslimanë që falin 5 vakte namaz, agjërojnë, të është si që thashë prej vitesh. I duket sigur të gjithë janë... Dhe nuk i ka shef që ka vdekur një jo besimtar, Rahmet Past. Rahmet Past, se nuk i ka të qartë që çështja e besimit i ka ndarë njerëzit. Fariqun fil xhenneti wa fariqun fis sa'ir. Xhenemi është për kufarët dhe mushrikinët, dhe xheneti është vetëm për muahidinët. Vetëm për ata që kanë tauhidin Allah subhanahu wa taala. Vetëm ata hyn xhenet. Nuk hyn xhenet asnjë nefs, vetëm se një nefs mu'mine, muslime, muahide. Atëherë nuk hyn xhenet. Hatta yalij al-jamal fi sam al-khiyab. Teza, nëse hyn te veja në atë vrimën e gjipërës. Nuk hyn. Edhe kufarat nuk hyn në xhenet. Dhe do të ketë njëri u bindje, pra jo thjesht kam zgjedhur rrugën time të sakt dhe nuk merret me gjykimin e tjerëve, sepse e quan munges kulturë, edukate. Kjo që ti ke zgjedhur është e vërteta. Zalika bi anna Allahu huwa al-haq. Ndërsa atë që njerëzit kanë zgjedhur përveç Allahu subhanahu wa taala, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Dhe se ajo që ata adhurojnë përveç Allahut azza wa jalla, ajo është e kota, është batil. Atëherë fa hadha kafirun billah azza wa jalla, kjo është kafir. Lianna munaqidun li shahadati an la ilaha illa Allah. Pse është kafir? Sepse ka kundërshtuar dëshmin, shahadetin. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sepse kjo dëshmin lëna të shtemilu ala nëfi u l'ithbat. Ajo përfshin dhe mohimin dhe pohimin. Dhe vërtetimin e besimit dhe të adhurimit për Allah subhanahu wa ta'ala. Kale wa anna Muhammedun, wa anna Muhammedan Rasulullah, që fjala se Muhammedi është i dërguar Allahu,
لا تكفي شهادة لا إله إلا الله. نبي أستوى بدم شهادتين لا إله إلا الله. سنين نسكيم جتاي من بس بدم نزاد. شايان كيشة شايان جميعا هو جل الله بفتح سبب سفران. مزوج مشتروني من الدنيا. أتاين كفار لتوتاي من بس بدم نزاد. دي هذا تليش إيماني تليش إسلامي تليش إيماني شبتوس بنيون نادشكي من الله عز وجل. Nuk mjafton. Të besosh një pjesë, të mohosh një pjesë tjetër. La tek fi shahadat on la ilaha illallah. Nuk mjafton. Wa huwa la ya'taqidu bi risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk ai ti nuk e beson profetinë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ma sami'a bi yahudiyyun wala nasraniyyun wala yu'min illa dakhala an-nar. Çdo hebre apo i krishter i cili ka dëgjuar për mua, për lajmin tim, thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe nuk beson, ai do të hyjë në zjarr, sepse i ka ardhur argumenti. Dhe nuk mjafton vetëm eshhedu an la ilaha illa allah. Kurse si. Lian al yahuda yashhaduna an la ilaha illa allah. Sepse ata vërejtë dëshmojnë la ilaha illa allah. Lakin la yu'minuna bi risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Po nuk e besojnë profecinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. فهذا لا يدخلهم في الاسلام كانوا يجب ان ادخلوا في الاسلام وكانوا مسلمين فمن شهد ان لا اله الا الله فانه لا تنفعه حتى يصدق برساله محمد صلى الله عليه وسلم ويطيعه فيما امر ايجا دشمن شهاده ان لا اله الا الله مكتاد بني دشمنياتي deri sa të vërtetoj, të besoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut, ti bindet në atë që ka urdhëruar. Wa yatruka ma naha anhu wa zajar. Dhe të lejë atë që ka ndaluar, wa ya'budu Allah azza wa jalla bi shari'ati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa la ya'budu Allah bi hawahu wal bid'i wal muhdathat. Dhe të adhurojë Allahun azza wa jalla me shariatin, me ligjin që soli Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nga Rabbu l'alamin, dhe mos të adhuroj kjo njëri Allahun me pasionin dhe dëshirën e ti si pas tekave dhe dëshirave dhe ti me bidate, me risi, me gjyra të shpikura dhe ti quaj ato adhuroj. Fela budde mine shahade tejni bi en jantë të fabihi ma gjemiën, duon të dy dëshmi, ashhedu an la ilaha illallah, ashhedu anna Muhammedan Rasulullah. Të dyja këto dëshmi të shqiptohen së bashku me bindje, me besim. Au janë të gabi la ilaha illallahu ma atikadihi anna Muhammed Rasulullah fe të kunu të akhileten dhimna. Ose nëse do të la ilaha illallah duke e përfshirë në besim, në bindje, në njetin e ti që e beson dhe fjallë Muhammed Rasulullah fe të kunu të akhileten dhimna. Atëhera jo ka hyrë në gjykimin e kësajt dhimnen e përmbledhur. Amma idha qala ana ashhadu an la ilaha illa allah lakin la ashhadu anna muhammeda rasulullah. Pse ato nuk dëshmoj an la ilaha illa allah, po nuk dëshmoj anna muhammeda rasulullah, feyqalu anta kafirun billahi azza wa jalla. Ti je kafir. Te Allah subhanahu wa taala ti je kafir. Te Allah ti je kafir billah, ti je kafir në ligjin e Allah subhanahu wa taala. ونقضت شهادتك ان لا اله الا الله لك بريش دشمن تند كثر لا اله الا الله لان الله ارسل محمدا صلى الله عليه وسلم فاذا كفرت بالرسول كفرت بالمرسل لان الايمان به ما متلازم نستي مهون تدرغورين كه مهور جثاستو تدرغوسين سبب بسيمي ن تو دو بيس اش اي باشكوتش i pandashë. Kale, më pas, tek pjesa tjetër, o i kam i salat, tek shtylla e dy e islam. Lem je kull wa en të salje, nuk ka thënë të falesh, i kam i salat, ne e përstasim që të falje në mazën. Po, për t'ju afru, e një në gjuën rabit, e një falje në mazën si që duhe, mund t'a përstasim. لم يقل وان تصلي انه كان ده تفالش كان لانه ليس المقصود وجود الصلاه سس نوكش تشيلين شرطه فيها اكزيستنس انا مازي
إنما المقصود أن تقام على حقيقتها بأركانها وواجباتها وشروطها. Praktikiet për qëllim është që namazi të ekzistojë me vërtetësinë e saj, me kushtet e saj, me obligimet e saj, me shtyllat e saj. Ma ikhlasiha lillahi azza wa jall, duke qenë kjo vepër e drejtuar vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Fala budda min hadha, është domosdoshëm kjo. Dhe kjo është kuptimi i iqamis salat. Amma man ata bi surati salati min ar-ruku'i was-sujudi min ghayri tuma'nina, a që e bjen pamin e namazit, e falë namazit, për rukun, për seshtën, min gajri të manine, pa u qëtësu, Allah për sëmë, Allah për, Allah për, Allah për, Allah për, Allah për, ullet dhe ngrehet, të manine, dhe i bjen që e ka humpë namazit, që ta pejga me jale, salatu selam, musi i salatahu, që e rëgjeh, fa salli, fa inne ke lem të salli, këthehu dhe falu, se nuk e falu, hajë realisht, kryu veprim me falje, po do të thotë nuk u konsideruan falje. Dhe i tha pejgamberi alayhi salatu wasallam, "Irji' fa salli, fa innaka lam tusalli." Ktheu të falë se nuk je falë. Nëse dikush e fal namazin, në merr ruku, në sujud, po pa të maknine, pa kryer qetësimin në namaz, au bi ikhrajiha an waqtiha bi ghayri udhri, ose fal namazin jo në kohën e caktuar, pa pasur arsye, siç është harresa, se gjumi, أو ترك الصلاة مع الجماعة دي وسأل النماز من الجماعة فهذا لم يقم الصلاة كنوك كفارو نماز السجدور لم يقم كيو كشتو منتا بشتاسي وسا كشتو منتوكة موسى منتا بشتاسي ممية لم يقم الصلاة فإما أن لا يقيمها أصلا وتكون صلاته باطلة أو أن لا يتم إقامتها بترك الجماعة أو إخراجها عن وقتها بغير عذر. فمسائي نكك كرير نمازي سجدوه فراب نمازي تيش باطل إبريشو كب إهوبر سي نماز نسي نمازي إفال تبلوت وإفال يونكوه نفال فرابا هيك إهوبر نماز نسي نمازي e falë, për nuk e falë me gjemat, duke pasë obligim namazin me gjemat, a i prave ka humbur namazin e dhe. O ledhi ju khrijuha anë waktiha, bjëgjë i udhrin, salatu hu batila. A i që e den namazin, të dali koha e namazin, sa që të vinë namazin tjetër, pa pasur arsyje të konsiderushme fetare, namazin tjetër është batil, li enë u lem ju salli salat e ledhi emar Allahu biha. Sëpësa i nuk ka falur atë namazin, Allahu asë gjithë ka urduar të falen. والله جل وعلا يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا نمازي إيش دي أوبليغوان داي مسلمان لن يكون تكتور نتيش تفالش دي نمازي كردوش دي تفال نمازي شوف بارا نكوه شوف مسكوه تفالش دريغن يجيس مور بارس كي كوه نمازي تسي بس تايا ميزان كم فهم تفال تشتي وزي تفالش دريغن يجندين كوه أكشامة تياتيس se kisha punë nuk e lejatë, namazit të afalesh, kur donë Allahu subhanu të alë, kur dushti, si mas qefit. Allahu la yaqbalu salata fi ghayri hadha al-waqti alladhi haddathahu laha. Allahu nuk e pranon namazin, veç në atë kohë që e ka caktuar. Fa idha akhrajtaha an waqtiha lam tusalli kama amarak Allah, nëse e nxjerr namazin nga koha e vet, që është caktuar, nuk e falë ashtu si që Allah o Zotë ka urduar. Inë më sërlejt ala hasabi hawake, je falë si pas dëshirës dënde, illa në të kune ma adhurën, binomin, gëllëbë, ka unë isianin, tëra alejke. Ose, thjeshtë ke qeni arsituar, për shkak të gjumi, që të ka mundur gjumi, ose haresa që të ka dobra. Au kun të mimë me një bahu lehu lë gjemhu, u arat të entejma al dhohre ma al asri, au il maghribe ma al ishaj, مع العشاء فهذه الاحوال لا باس بها وتكون صلاتك صحيحه لانك معذور وسنسيه nga ata personat që kanë arsye që mund të bashkojmë midis namazit nëse do të bashkosh midis drekës dhe gjendjes apo akşamit dhe yatsis na do gjendje të caktuar atëherë këtu namazi është i saktë sepse ti je i arsyetuar amma men taraka al-jama'ata li ghayri udhrin ai që lënë namazin me xhamat pa arsye او اخر الصلاه عن وقتها لغير عذر او سئ غنوا نمازي نكوه سايت بارسيه ف
فإنه يكون مضيعا للصلاة. هاي كابون بنا ما في. وليس المراد بتضييع الصلاة تركها. نكيد بتشيلين هم بين النماذج بقى كله نماذج. نكيد بتشيلين تركها لأن نماذج. إنما المراد بتضييعها تضييع الوقت. كار بتشيلين هم بين النماذج هم بين كورس. فنسى هم كورس فرقهم كه هم نماذج. قال الله تعالى فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. أردن باستيور بريزا. تصيرت فارت أضاعوا الصلاة. هم بين النماذج. واتبعوا الشهوات. لأن دوجن pasionet, dëshirat, epshet e tyre, dhe se u fjellkohë në gajja, ata do të marrin dëshkim dhe Allahu subhanahu wa ta'ala për vepër në tyre. Jani, akhrajuha an mawaqitiha, pra e kanë zirë namazin nga koha e caktuar. Bidelil, qaulihi ta'ala, fil ajet e l'ukhra, duke u argumentuar me fjallin Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe të sinë të të fëvejnul lil musallin. Mirë pra ta që falën. Cilët janë ata? Çfarë lloj falje është ajo që këta njerëz me faljen e tyre meritohen wail, mirim, dëshkim, adhab. Wail është adhab. Nga kuptimet e fjalës wail është adhab. Pra ka një dëshkim për ata që falën. Ata që falën, çfarë falje është kjo? Alladhina hum an salatihim sahun, ata që nuk e japin rëndësi namazit, nuk e falin namazin në kohën e vetë. Semmahu musallin, wa tawa'adahum bil wayli, ma'a annahum yusallun. I ka quajtur musallin, dhe janë të kërcënuar të pranimuar për një ndëshkim, edhe pse ata falen. Wa sebab, shkaku, cili është shkaku, pse meritojnë të ndëshkim, dhe këtë wa'id, فعلمين برندشكم وسبب أنهم عن صلاتهم ساهون شكاكو أرث نمازين الدولة فالحالين الليل تقلوه كوها فالنجلشون تشيثنا نمازين والسهم عن الصلاة هو إخراجها عن وقتها من غير الوقت سهم اكتون التاهيات كوانور كابو شديم لدني نمازين تدالين كوها بارشي فهذه صلاة لا تقبل عند الله عز وجل وهي صلاة مضيعة كنا ماس نوك برنوة تك الله سبحانه وتعالى كنا ماس جوت نماس إبهم بر أما الذي يترك الصلاة نهائيا فهذا كافر أي شيء لن نماسي تتصير أيش كافر لأنه هدم ركنا من أركان الإسلام بل هدم الركن الثاني بعد الشهادتين الذي هو عمود الإسلام كما في الحديث أي شيء لن نماسي أيش كافر سبسيكا shkataru një nga shtyllët e islamit, ka shkataruar shtyllën e dytë pas shahadetit, që është shtylla kryesore e islamit. Fa salatu sha'nuha adhimun, qeshtë namazit është qeshtë e madhë, wa la yataha wa nubis salati men fi qalbihi islamun, nuk është person qeshtë e namazit ai që në zemën e ti, ka islam. Wa yajibu ala al-muslimi an yuhafidha alayha, wa yuqimaha fi awqatiha, هذه هي الصلاة النافعة. مسلمان يكا obligim ta ruaj namazin ta falin ndërmjetë. Ashtu siç duhet ta falin, ashtu siç Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar. Kjo është namazi që prej tij ka dobi. Allati tabra'u biha dhimma. Kjo është namazi që me të njeriu shkarkon përgjegjësinë e tij që ka për të namaz. Amma alladhi yusalli hasaba hawa, ai që falet sipas dëshirës së tij. فينام ويتعمد النوم ويقول افلين جم ما افلين جم بديه لطول متى ما قمت من النوم اصلي قلت شوان فعل فيصلي الفجر بعد شروق الشمس افعل نماز الصباح بسيطه لنديلي او قبيل الظهر او باردريتس وبعضهم يجمع اوقات النهار في الليل ويصليها كلها في وقت واحد كان يزيم لين جيف كود نماز يفعل دارجه جيرا باش dhe thot, vajepullu, dhe thot, e ledi e këbelu ka mutëtharriqatën, e këbelu ka mujtëmiatën. A i që i parënon të kërtek, i parënon dhe gjitha bashkë. Ha dhe batin, kësë se sa. E kotë, u le ijadu billah, Allahu në rujtë. Ha dhe mustehzi unë, u sakhi unë billahi asëmë. Kjo pëtavët. Kjo ma dhe
Dhe dhe kyrë me te vepër qëhet talës me fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Tësë më pasë vazhdo me pjesën tjetët, hadithit kale o e hita i zekat, dhe dhenja zekatit. E zekatu karinët i salat. Zekati është shoqëruese e namazit që nuk i shkudët. Përmendën së bashku në Kur'anin e Kerim. Wa hiya haqqun wajibun fi amwali al-aghniyai lil-fuqara. Është e drejtë. Është pjesa që i takon të varfërve nga pasuria e të pasurit. Pra është haku i të varfërve. Qala Allahu ta'ala wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal-mahrum. Dhe në pasurinë e tyre ka hak. Hak do thotë nuk është i tyre, është i atyre. Lisaili, pa të që kërkon që është i nevojshëm, o në mahrum dhe pra të që s'ka. Pra për në vëtajnë, fi e mualihin, në pasurin e tyre, ka hap, që dhe thotë kjo pjesë e caktuar nga pasurin e tyre, nuk është hapu i tyre, është hapu i fukarejnë. Dhe hi e fardu, me lejset të barruan. Atere, qëfar është, kjo është obligim, nuk është lëmosh, është detyrë, nuk është e jotja. Nuk është lëmosh, është detyrë. Po i nëma hië fardon, ku rukënon minë në kanë l'Islam. është obligim dhe shtyllë më shtyllë dhe Islamit. Po i e karinët u salati. është shëqëruës e namazit. Të ledhi u salli, u la ju zekki, qatë të rakë e rukënën minë në kanë l'Islam. A i që falë dhe nuk jemë zekatit, alë një më shtyllë dhe Islamit. Fe in kanë gjahiden li u gjubi zekati, fe vë kafir. Nësa i e më hënë obligu shmërin e zekatit, A është kafir. A i në kanë muhtarifën bi ujubiha, lakin menaha bukhlen, të hadha e khuduha waliju l'emri, min hukahra. Nësa i e pranon që zekati është obligim. Por e ndalon, për shkak kooperacis, ka frikë mos i paksohet, mangësohet pasuria, këti njëri u t'ja merë i pari i shtetit, ja merë më forës. Lëna haqqun alejhi, sepse kjo është një e drejtë që nuk i takon atij, i takon të varfërve. Fe ja hudhuha minhu kema ja hudhu dyjun e leti lin nasi fi idhin metihi idha eta idha eba en ju sertidha. Ja merë zekatin si që i merë borgjet që i ka njerëz. Par nësë një person i ka borgjet njerëz, ka pasuri, nuk ja lan njerëz dhe borgjet, i pari shtetit, ja merë dhe pasuri dhe i lan borgjet. Me imponim dhe pa dëshirën e ti. Si që i mërë borgjët e njerëzve dhe jashtë përndan të tjerëve, nga pasuria ati personë që i ka ndaluar dhënin e borgjëve dhe nuk i ka kryer këto detyrime, ashtu e mërë dhe zekatin. Fe idha kane lil qadhi an ya'khudha dhe min malihi, wa yusaddida dyunahu min ghayri idhnihi, wa min ghayri ridahu, fe zekatin min babi aula. Para se gjykatësi t'i takon që ata marrin borgjët dhe t'i jashtë përndan njerëzve nga pasuria ati dhe pa dëshirën e ti, nëse kjo është lejuar për gjykatësin, Atëherë për zekatin është më parsore. Li'annaha haqqun lillahi azza wa jalla, sepse është haku i Allahut subhanahu wa taala. Është drejtë Allahut subhanahu wa taala. Wa lidhalika qatala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu alladhina man'u az-zakata li'annahum man'u haqqan wajiban alayhim lighayrihim faz-zakatu idhan shahrun adhim. Dhe për këtë arsye Abu Bakr radiyallahu taala anhu as-Siddiq sinqerti i luftoj ata që ndaluan dhënien e zekatit. Sepse ka ndaluar një të drejtë, ka ndaluar një obligim që është ndaj të tjerë. Fe zekatu i dhe shënuha avdhim zekati, pra është ka një qeshtje zekat dhe qeshtje madhë. Kale u asomi Ramadane dhe agjërimi i Ramazani, o huë rruklu në rabiu min arkanin islam. Agjërimi i Ramazanit dhe shtylla e katërt nga shtyllat e Islamit. Fa man kana yastati'u as-siyama adaan fa innahu yajibu alayhi. Wa man kana lahu 'udhrun shar'iyyun fa innahu yuftiru wa yaqdi. Kush ka mundsi ta agjëroj në kohën e obligimit të agjërimit, pra që është Ramazani, ai ka obligim agjërimin. Kush ka një arsye pengesë të konsiderueshme fetarist, kjo pengesë arsye, atëherë nuk e agjëron dhe e zëvëndësome atë ditë, ose atë ditë agjërimi. I qaulihi ta'ala duke u argumentuar me fjallën Allah subhanu ta'ala, fa men shahide minkum u shahra, fa el jesumu. A i që është prezent për jush
Në muajin e Ramazanit të agjërojt. Pra aji cik nuk është prezent, është musafir, është udhëtar, nuk e ka obligim agjërimin e udhëtarit, a që është në lëvizjen, nuk e ka obligim agjërimin e Ramazanit. Ej, lehu udhrun, pra ka arsye. Kel maridhi alladhi la yastati'u as-sawm, si i smuri që nuk ka mundësi të agjërojë. Aw il musafir masafat qasim. Pra masafat qasim, ose udhëtari i cili udhëton një distancë që në të shkurtohet namazi. فإنه يفطر من رمضان بقدر الحاجة ثم يقضي أيام أخرى. حيث نوك أجرون من رمضان أتو ديب تشيرش نوطين ذا إزرنسون من ديب تيرا. لقوله تعالى دوك هو أرغومنتور من فعلا الله سبحانه وتعالى ومن كان مريضا أي تسيديوش يسمور وعلى سفر وسنش نوطين فعدة من أيام أخرى. Atëherë e plotëson në ditë të tjera. Fela butë të minë somi Ramadane, imma edan, wa imma qadan, li ehli a'dhar. Kështë është i të mëzdo shumë agjerimi Ramazane. Ose në moment eda, ose qadan, ose e zëvëndëson. Më pas, për atë që kanë arsyje. Wa la e gjuzhu të lëku sëjami, bi halimin e ahvali. Dhe nuk lehot kursesi, në asë një rast, lënja e agjerimi. Ma dama aqlu lë insani bakien, për dhe e sa njeri u e ka logikën, të shëndosh, fa innehu la budde en jasume, idha kana jakdiva ala sijam. A i thët duhet të agjëroj, për desa ka mundësi agjërimi. Ama idha kana la jakdiva ala sijam, nëse nuk ka mundësi të agjëroj, fa in kana li udhrin, jurgja zëvalu, fa innehu juftiru e jakdi. Nëse arsia është që nuk agjëron për një shkak që mendohet të largohet kjo pëngjes, atë e aji nuk agjeron dhe më pas e zëvëndëson atë ditë. O inkana li udhrin la jurgjase valuhu, nëse po tjetë për një arsye që nuk mendohet të largohet kjo arsye, kjo pëngjes, atëherë aji që thot ma abëka i aklihi o fikri, duke i ngelur logika, pa nëse ka i për logika i ka i për obligimi, fe inë u juta imu anhu, atëherë u shqehet një i varfër për këtë përsa. Nëse pëngjesa është në vazhdim, smundje e vazhdueshme. Li qawlihi ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Duke u bazuar tek fjala Allahu subhanahu wa ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu, dhe për ata që agjerimin e kanë të vështirë, kryerën e tij fidyatun ta'amu miskin. Kjo është një nga kuptimet e ajetit, pra ushqen një të varfër. Fa yut'imu an kulli yawmin miskinan. Ushqen çdo ditë një të varfër. Kale, u haqju bejti lajë lë harami. E pesta, shpila pest, dhe bërja e haqjit. U el haqju hua rruknu lë khami su min arkani në islam. Haqj është shpila e pest, në shpila dhe islam. U hua, la e gjibu alë muslimi illa marrë dhe wahidete fil umre. Dhe haqjit nuk është obligim për muslimani, vetëm se një herë të vetë në vitë. U el haqju lugatën al qastu. Dhe anë gjusore, fjala haqj dhe të të qëllim. Mësynje. Ua shërën, dhe nga anë fetarët, fjala haqë, sepse janë përdorë si tema, para zbritjes së Kuranit, dhe sigurisht që këto elfadë, këto tema, kanë delalat lugëvija, kanë kuptime gjusore, të cilat kanë ardhë të fjalë për kryin e tyre kuptimeve. Dhe në zbritjen e Kuranit, ardhën e shëriatit islam, disa në të fjallë morën kuptime shtes, të cilat u bërën si kushte, si shkace, si pëngesa, si saktësi, si mangësi, cilësi shoqëruese të tyre dhe të termave, dhe quhet kuptim shara, kuptim nga anë fetare. Nësa, haji shara në të tëtë, hua kastul bejti lë harami, li edhajnë ibadet. Të nësysht, Bejtullah el-Haram qabën për kryer në adhurimin, me në tawafi, nga tawafi, o sa'i, o lukufin bi arafa, pra të bësh tawafi, të bësh sa'i, të qëndrosh në arafa, o me bitin bi muzdelife, o mina, të qëndrosh në muzdelife, në mina, o rëmi në gjimari, të gjush pra ato gurët, fëha dhe l-haqju rukën në karën e islam. Kësh haqji dhe është shtyllu nga shtyllu dhe islam. O nëndërën likonihi shakën, duke pas prasysh të është i vështirë,
ويأتيه الناس من أقطار الأرض الذين يزلنا فإن تلعت منها القريب ومنها البعيد كانت عافر فإن الله أوجبه على المستطيع بماله الذي عنده ما يكفي لسفره ذهابا وإيابا وعنده ما يكفي لأولاده وأهل بيته حتى يرجع فهذا يجب عليه الحج الله سبحانه وتعالى تشنكو جيد يعني هذا تستانسة تندرشمة منسية تندرشمة اكونوميكة ذا فيزيكة اكا اوبليبور اتي نيريو تشه كا منسية فيزيكيشت ذا كا منسية غانا اكونوميكة تا كرويوتا تا كروي شبنزيمة تا روغز واجه ذا كثين ذا تكيب ستيلة فاميلة ستي për shpenzimin gjatë kohës së mungesës së tij dhe nga ana tjetër pa nëse nuk ka mundësi nga ana fizike, ka mundësi ekonomike, dikush tjetër nëse pengesa e tij fizike nuk mendohet ka gjuar, atëherë dikush tjetër e kryen për të, i cili do të thotë ka bërë haxhin për vetë fillimisht, bën haxhin për atë njerin që nuk ka mundësi fizikisht për ta kryer. فإن كان يقضي عليه بنفسه حج بنفسه نسكامو تي دبي حج بيت بن بيت وإن كان لا يقضي عليه بنفسه وعجز وعجزه مستمر فإنه ينيب من يحج عنه بس نو كامو تي ده بامونسيا تي اش ده فشدوشم زرنصون ني ماني برسون تا زرنصون تا نكوري نا حج وإن مات ولم يحج وهو مستطيع فعلى ورثته أن يخرج من تركته ما يحج به عنه Nëse vdes, dhe nuk e ka bërë haqin, duke pas mundësi me bërë haqin, trashëgimtarët e ti duhet të marrin nga trashëgimia për të dhënë që ky njeri të bëj haqin. Normalisht që kjo është meselë fikhie, nuk po zgjatim se dhe koha në mbushtu, një pjesë këtu, pra duke pas mundësi, po edhe duke pas shpreh dëshirën, se nëse ai ka pas mundësi, rast një herë nuk ka dash ta bëj haqin, apo nuk është dëgjuar të do të haqi në gojën e ditë të përmendet, kam dëshirë të bëj haç. Nxjerrja e pasurisë për të, ai kur ai nuk ka shpreh asnjë dëshirë, asnjë kujdim, kjo do thotë han diskutim ose më saktë them që Allahu Teala ala, për të njëri nëse nuk e ka shprehur diçka. Duke pas gjitha mundësitë, atëherë si bëhet për të haç, kur ai do thotë i ka pas gjitha mundësitë dhe s'e ka shprehur as s'e ka dëshuar diçka të tillë. Allahu Teala ala. لأن هذا ركن من أركان الإسلام. سبسكيو شتيو نشتيو دي إسلام. أما الذي لا يستطيع لأنه ليس عنده مال فهذا لا حج عليه وإن كان يستطيع من ناحية المال لكن لا يستطيع من ناحية البدن فإن كان لا يرجى زوال عذره فإنه ينتظر حتى يقدر ويحج وإن كان لا يرجى زوال عذره لأنه كبير هرم أو مريض مرضا مزمنا فهذا ينيب من يحج عنه فالحاصل أن هذا الحديث مكمل لحديث عمر ومبين له ولذلك ذكره المصنف بعده فراش تأتي الثام أبر سيدي أبر دوري الشيخ حفظه الله كوش كامون سي فيزيكا ذا فينان سعر دو طبري نسو بنيار سفلو مومنتي يان يان لطور كوزت نو كبر ذا فدس هر بود për të nga pasurija ti në trashëgimia, po qofte dhe nga pasurija dhe vetë finive, s'ka di shka të keqe, bëhet për të haqin. Dhe nëse nuk ka mundësi, ka mundësi ekonomike, po nuk ka mundësi fizike, pra prapë zërëtëson një tjetër, sepse kjo është dhe thot kusht në kushtin e islamit. Kështu që i hadithi Abdullah ibn Umejrit është plëcues i hadithit të Umejrit radhiyallahu ta'ala anhu dhe Sirus. Për këtë arsye, Imam Nawawiu e ka sjell direkt në rënditje me 40 hadithe të tij, direkt pas hadithit të Omer ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kjo është fundi i mesjisit. Sot subhanallahu ve bihamdihi, subhanallahi la ilaha illa huwa, astaghfiruka wa atubu ilayk.